Partia Demokratike ka depozituar ditën e sotme një kallëzim penal pranë prokurorisë për projektin e UNAZ-s së re. Me një dosje plot me dokumente, ish deputeti i PD-s Klevis Balliu, i shoqëruar edhe nga Çlirim Gjata, i ka bërë thirrje organit të akuzës që të nisë hetimet për ato që ata kanë cilësuar si një projekt korruptiv. Partia Demokratike depozitoi sot në Provurinë e Tiranës kallëzim penal për projektin korruptiv sipas saj të UNAZ-s së re. Padia u depozitua nga ish deputeti Klevis Badhiu dhe sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, Çlirim Gjata, dhe përmes saj Partia Demokratike i kërkon prokurorisë nisjen e hetimeve dhe pezullimin e punimeve deri në përfundim të hetimeve. Ky është kallëzimi penal drejtuar institucionit prokurorisë. Këto janë shikoni malin me dokumenta që janë prova dhe fakte që ky projekt ka vetëm një qëllim, kullat dhe jo rrugën, vjedhjen dhe jo rrugën, ka për qëllim të mbushit xhepat e pushtetarëve dhe të oligarkëve. Unë ju bëj juve sot një pyetje dhe ftoj këtë do të më japi një përgjigje. Si ka mundësi që kompania Salillari, e cila është aktualisht në hetim tek loti numër 2, ka fituar tenderin tek loti numër 1 i të njëjtit projekt? Dhe këto prova e kemi dërguar edhe prokurorisë. Të gjitha aferat korruptive, të gjitha dokumentat e falsifikuara, të gjitha shkeljet ligjore dhe shkeljet e VKM-ve të vetë kësaj qeverie, sot janë faktuar dhe janë provuar. Dhe kjo prokurori duhet me njëherë të nisi hetimet dhe të pezulloj punimet tek UNAZ-a e re. Ndërkohë, Çlirim Gjata pohoi se gjithçka bëhet për të pastruar 90 milion lekë. Elit janë kaq të rënda dhe kaq shumë ka që kanë futur duar në këtë korrupsion, mega korrupsion, vetëm vullneti politik i qeverisë mund ta bëjë këtë prokurori që të mos hetojë, të mos i vënë këta para përgjegjësisë. Kaq flagrante janë shkeljet. Të bësh gjithë këtë projekt korruptiv, të nxjerrësh njerëzit për jashtë, vetëm e vetëm për të, nuk është edhe për një rrugë. Aty problemi është për të fituar troje deri në 9 hektar, sa i bie 9 hektar troje, që shkojnë deri në 900 milionë euro pastrim parash të krimit të organizuar, turlilloj pislogjeve të tjera kurën përzirë qeveritar, e kompani, e administrator, e projektu, se gjitha. Është një mega korrupsion. Dhe bravo i qoftë atyre njerëzve që i këdollin të ka një vit protestë, sa ata e kanë djerë praktikisht që hapën, si tu është vetëm sa e grisën pak atë fletën e këtaj që pëndodhë. Prandaj vetëm qeveria mund tjetë ajo që mund të durojë këtë prokurori në këto shkelje kaq flagrante, kaq të qarta, të mos fillojë hetimet, të mos i vërë para përgjegjësisë. Dhe ashtë ajo që tha dhe zoti Balliu, urgjent duhet të ndërprindet prokurori, duhet shkoj vetë atje ose grupi i prokurorëve të vendos pezullimin e punimeve, të vendos më njëherë të fillojë përgjegjësinë, me çfarë të çfarë ndodhi.